U rikthyem këtu bashkë në studio. Faleminderit shumë që vazhdoni të qëndroni me Era Verë. Tani ka ardhur koha për bisedën e dytë në studio. Kemi paralajmëruar me emailin prej fillimit të emisionit që do ta kemi Lora Braha në studio bashkë me Plumb Eminin, të cilët kanë bashkëpunime të ndryshme. Sot do të flasim gjithçka bashkë me ta. Përshëndetje dhe mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma dhe ju. Faleminderit shumë që jeni në studio. Jesh të çupur dur. Nuk prish punë si jeni, po bajeni mirë. Se sekretin. Po, po. Se sekretin. Rëmzim se keni thirë ndosën. Ka da se mund ke gjatë troja të jetë rrallë. Pa, në nështë ta ti ke ndiku. Jo. Këtoni më se thërë mu e tërë më se thërë. Jo, jo. Në kom të gjusë që që ashtu, apo? Këtë në dëgju ga vëmë. Shumë në dëshkë. Nuk po në dëgjën shëmi. Në qëka që ashtu zgjive. Jo, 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 jo. Së është e vërteta? Jo, jo, absolutisht jo. Normal që së është e vërteta. Plumb, njojnë se rajmë struja. Plumb Eminis, plumb, po drejtohet. Plumb, plumb. A i qika të më thëjmë plumb e t'jem plumb. Ok, tërkom një papsjeni si përkallon vera, gati shkaj pa ojot. Mirë, gati përfundu me sezonën, kryesisht mirë, mirë. Mirë, u gjetëm u përvjetëm pak me disa ditë pushim të e prekujem pak, po mirë, mirë. Si kaluat? Shumë mirë, shumë mirë, mirë. U kompletu ma shtu familja dhe mujtu mi vjedhë nja 4 ditë me shku pak në pushim. Ok, plumb. Mirë, unë kom qenë në bashkë në këtë sezonë, kur erdhën krejt grupet qartë, në shkuha në Gjermanija, në Zvicër, i ku posë në termina atje, edhe për takoj një unë në kufet, aty, në kufet, unë në thej zakonisht me veturë, po më thotë, o Rahem, që o botan a ketë përshkojmë atje t'i këtë, i thash bijat, e kanë një dorë, së më kanë marë në Kosovë, përshkemi avri të mija. E përshkemi avri të mija në Gjermania, të jadë në Zvicër. Koktela t'jo për juve. Falemderi. Shijajni, shijajni, shijajni. Përzini pak. Falemderi. Munën i pak me përzi. A për përzin t'imel? Dhe me thonë që në kushim t'ki qenë halja, po? Jemë shku përshem e këmë kuri përshë. Edhe në Gjermani edhe në kushim? Po, në Gjermani i dore. I dore. Shumë një. Dosma, po keni tash... Kam bejt pak aty këto, mundë me thënëve 2-3 veç u përfundun, po mirë. Në relacion me vitin e kalum, me që ishte kopë me njërë pas pandemis, si vjetë ka qenë dukë shumë më mirë. Po, ku po bënë dasë ma më mirë? Ku po kollët atmosfera? Valla, ja kanë marë dorën që tash, o gjithë kom po kollët. Po, po më dukë ku shtrë një ofër pora. Piska ambjentet e bukra, pjadi në rane, më të përnoj zanë. Edhe ku ma shumë se si vjetë më dukë të ka posa? Mjaftën me i rjetët sociale, delë gjithë qysh... është interesantë në rjetët sociale përveç që pëndalin të Kosovës, diçka pëndalin edhe t'hujat. Edhe t'hujat po martohen. Shumë e vërtet, ama pëbojnë diçka këgjas në gjajshën sina. Definitivisht, ke qenë dorës ma plumb? Po, unë kom qenë dy dorës ma, do më thonë, që në kanë fëtu kështu si musafer me shku, po dhe më tha, mërë edhe t'eshat me vetë, apë dhe në trajimje. E Po du më lidh pak të indjeri rrasim thotë qitësima, se na të na shumë ka VIP-a, për në shumit zë artistat të ashti deportojmë pak, me njerë të në s'ka bu u maraj, s'ka bu e kjo. Edhe biseduam me të indjeri rrasim thotë qitësimen, e pyta thash, a bë me shku me bu u marë ndorsma? Tha, qysh nuk bë me shku? Tha, aj, tha, t'ka e marë në ditën matë ljumë tërë tjetës dvetë, po t'jë ty me bu u marë, t'ka besu, tha, ti po thusë përshkoj për një VIP. Edhe tash na nuk jena këtë Al Pacino. Të na dyherë dolin televizor, këtë dojnë më konë Robert De Niro. Jo, vladë, në punu nga përqetë. Jo, në kjo, puna dasma dhe u shumë e përgjësi, plomë se... Jo, për kujtë pja gjumë, i vishë për thëmë realitetin e vladë. Ja, dikujtë. O, dhe kërë puna s'pja gjumë për realitetin, për thëmë, për dhe ti jetën në qëtë Prishtinë, në qëtë Kosovë, këtë pishe që Ti e djollë oratur, i e djollë modest, dënë kamera, se është të pulja dhe me dorës kamera. Se jënë do t'i zelë, mytën t'u i qikë televizor, zë dhezën. Si une, për shambull. Ja, në të në puna, një e bilë, një e... Ti dhezë dy herë në shumë. E vërtejt, vohë. Plumb, a kallë, dosë ma, përveç që përshra më mundesh me shku për Omar Akcen, a Valzan, a është janë muziket. Kemi qenë bashkë. Me grunë në Naimi që nuk e ka thire Rëmzijën dorë. Rëmzijën? E bra! Nëse të të Rëmzijën dorë. Ka të kona të drjetë të taj qka? Për nëse dhe se ka thire Rëmzijën dorë. Na jo. Se dhe musëm ka thire Rëmzijën Naimi. Këtë me musëm ke thire Rëmzijën dorë. Ja, dosëm s'ka bohalion. Jem ka thire. Nëse se saftu. A e preqë. Ja, ja, ka thire, po s'ku mujtë me shku. Ka thire
Ermin. Po të shoj çmiria e ka thonë, mos e tërë se harxhë unë bija, të hojshëm. Vjen me bija kalablak edhe hojnë shumë. Po, të bijat në Gjermani, unë s'po di tash. Jo, bijat edhe këtu i kam. O, ka shumë bija. Shumë bija. A besën që ketë me lejt e më. Kër jemi të pejese e platorit, kër kam qenë në aty edhe kom bo materialin, param dhe kom haru deklaratën e Lorës me shtim materialin. Unë si shardin të distante. Dhe me thonë krejt më safir. Dhe me thonë se pas e do të mi ujtë në shpendit a e, nëse shpendit e kam ikon mas mire. E dhe unë e komaru i lorën me pas materiale, edhe pëse mas mire. Para me ndo të anko një kom najtë gati, po shpendit regon të që këtë kish nevoj o në të qaj. Kush gjyshi e i platorit, kush kjo o në krejt të shku edhe në fond. A ma fallo? Po, më pa qeter. Po, ta shëndasëm, s'keni me tira, po. Në gjithë që në gjithë, me gjithë të shëndasëm. O, ti vetë, pa më tirë veç, nështë këmë shëmë rria atje. Unë ta që lideren. Për ndryshë, o po shumë buje madhe, Ljora. Për qka? Pjesa e platorit, gjithë qka e mori vëmendin e gjithë, va. O, shumë interesant. Edhe materiali që e bom nga ka gjusë milioni. Po, është e vërtet, po. Ne sonë aty më nga isha, po ka qenë shumë bukur. E pse s'keni qenë ju në fejes? Unë e kam qenë! E kjo më rake! Në që kena pas, po di. E gare. E kuptova, e kuptova. Qka me po shpende? Mur lojmi dhe unë është ta edhe pse njerëzit dojnë me po edhe anën tjetër familjare. Jo vetëm këtë pamjera në. Pra paskejtër, po. Edhe unë e kam qef shumë i po backstage. Pra paskejnat. Unë edhe emisionin e ju kur të shë, jam shpik, kam kopak, e shqyqaj emisionin e ju, po shumë kam qef me po backstage. Shka ndonë brahme, po. Po, edhe këto emisionet live t'japin shumë adrenalin. Unë e di që shosht edhe, gjithë mund kisha dosh me punu në emisionet live, sepse s'ka lidhja, dhe nëse bën një gapë, një gapëm, lejohet si ti jetë drejt për drejt. Ti nga zemra ju duhet transmitu që ata diri dhe jetë u shku të shtëpite si cilit shqiptar në këto momente. Edhe është shumë e bukër. Do me thonë, të gjithë ka ndosh me po anashtë edhe këtë pjesën tjetër, sepse ndjenja tash po dalë pak po folje ma tepër edhe për anën e platorit. Unë e shumë kom najtë me platorin, edhe me Mirin edhe me Naimin. Do me thonë, kanë qenë emocione shumë interesantë, e paramendu ata fëmine vetë, a kuptan. Tash në shtadhe njerëzit kanë dosh me po e këta kanë knu vazhdimisht në përdosmat e të tjerve, po si është kur të bojnë fejesën e në shpitone, edhe në shpitone e shpend, une atë natë s'kum po shumë gjona, do me thonë, ma të i për kum kry punë, ose obligimet që i kum po, dëtyrat që i kum po, une tek mandej i kum po, që shka rrët, që ka shku, unë e këmë di që a ka me ndodhë dhe që fa, po vjerë vazhdim. A ty ke qitë një rolin e organizatorës, për që të shkanë të kujdeshë? A më ke patja, atja, vesh një a dy ditë ku me të shtrutë. A dhe shirët me vetje pas në kallë. Lë me kallë, po, nëse këmë kuptu që fustanit e kësha pa te për të ronë. A i fustanit te për i bukër, në këtë rast këmë e falen të rublinen. Kure ku marrë me andru vendin shpe, mas dy dite pri një pjesën së pjesën tjetër. E ke kërtu që a ke pas vesh? Po, e ku matë, gati 10 kg i ka patë, edhe para me ndoj që atë hapsirën në të i bajt 10 kg u dojnë bukër. Por më ushtë i ka në ushtë. Ushtë i bukër. Jo, s'ka s'ke pas fajt që ko kërgjohë. Po, aty e kuptova që përveç obligimit që e kisha patë, edhe po, arsujet edhe mjë najtë paka shumë se cilën ashtot me sajgis, ju i thojmë na. Po, si teze... Kishim pytje dhe... Si teze ishe i lumë të ratë nata. Vala, po ju më kënoj që këmë shio. Edhe kërë e pajshat platorin edhe trinke në ashtot ka njëherë, sa më mushën sytë lëtë blikzimet, sa ka njëherë e njësha vetën të bojë, a vetën ashtot do gjona që ka njëherë zbishin mbranda për mbranda. E ju veç në shpe ju duke trinka? Qa raporti keni? Mirë, shumë, unë e tringë në shosë, si shosë, si kur edhe ty. Hitë se shosë, adina që të pojnë anë se në usja, se jo, ma jo, ma mi shosë. Devri, devri, apë nga kalëtën e lajmë ekskluziv, Lorë, kur po martë? O, s'ka në vendosë hala, se me pas po, si tjeni ju kalëzaj. Am kalëzën? Po, po të prëntaj. A je sigur? Po, shumë. E që a ke pa dhe fejesën e kanë majtë shumë që edhe onë e me nëzekum kuptu, se mi lujshin datat. Do me dhe përdasëm s'pate. Edhe se di që a më të ishin do, jo se koha, jo apo vjene dhe kë dhe kë. O njerë zë më të tregoni, s'po këtë që a ndo shtë të skandasht me thiri. E gaj. O plëm. Do me thëmë qa që këtë të bo plëm. Kë rasti, aje s'farë ndodhe, po më duket. Imaginet është platuri, fejën babajnë dhe mamanë.
Jena një më rrinë, platorit. Po më duke që sa njerë e ka më konë dasën, platorit. A tu ka me konë një shfaqja, një koncert i madhë. Një koncert, me bon shesh. Jem të më në më rrinë dhe tu, ka pëtë më në organizinë dhe unë, për në për në vjetë, se ka me konë një dasën. E push me shvizu për të. Unë divan në gërmi që ka më mbajta, po. Po mbajta sa një një lejtë. Lëmë për ndryshë një intervista, nuk është edhe shumë i shpeshta. Të ju është e raport që komorë në televizionit të shtotë, për ndryshe, unë ju tregu dhe maerat, për në me nuk me e mikë shushëm. A pesëni? O, e përshëndesim. Nëna ime doshë ju për cilë vazhdimisht, ambasërës është ju dënë, edhe ju për cilë vazhdimisht, e ka për cilë dhe një emision që keni posë me një mocë. Po, në me një zërë, s'ka blabë. Dhe e qika dhe është e me mocën, ta është nona ke mocë, a ju në e tymve. Sërës është ta shumë gjolli mira, i gjolli. Ani nënë të shkëmi nënë, dhe është t'i shakon që i kam kështë edhon për to. Qka ta? Në shëndesim, shumë. Po, tha gjolli, ja. Sa seriosisht. E seriosisht, edhe qka një njerë, këna, njëna, kem shpërë të përcjeta, gjolli, em shtu mobilet mira, dhe vesh me dita shtruhen. Se në kem bia, e këtë bia, këtë me bërën ka bia. Po, për bia, ka bia. Po, dhe me thonë ashtruhen. Jo, slogarit i bia veç mutra, dhe allat i bia. Me nga ratu janë mutra. Po, të na, kalzua ti to pak majrë të pëqet. Të na, vloshkën me gjendeti, me bëgjenak. Lje vlo me bëgjenak, ati i me Barcelona, është ta i tavish për një nëndit Arsenalit. A i donë ma shumë këto bia të Gjermanisa, të Kosovës? Jo, krej, du të mi dosh biat. Cilat ma shumë? Dyjat, barabar. Okej. S'po të ngusi ma shumë. Jo, i si të ngusi. Në më shumë, unë të të me të gusti, se më shumë. Ma herët për asë me hyu në studio, folëm pak edhe diskutum, edhe që kam boni shumë për ty, pjo shkolla e mesme. Plom, që është ka karakterizua dhe me profesora, që përsat janë të një orë për audiencën, da? Që... Po kom që me natë të dhe live. Kur qishë mesme, kur pak për... Jeta e... Kam janisë. Në shkof mesme, edhe gjithmonë baba më ka pas një qëllim, djolem shko fakultet ekonomik. Okay. Apo krye fakultetin ekonomik, ja nisi i menaxhent të firmë e mund kontabilitetin, apo s'ka besu kur na ktrem. Apo ja me djolem se ja nis me pi drug, me pi raki, me thelle, apo di çfarë, se tash ti tani bak VIP vet, ja nis me pi gjoj. Pi gjoj ti kalojnë kokainë, pi kokainës kalojnë heroinë. Dhe bën artista. Ja, kjo halo, kjo në acid është. Edhe gjithmon se ka dosë, gjithmon e ka menuar profesionin, kjo profesion, këmë më ma deviju të gjollin për jetës. Po vorët që fare duko të rritësh. Edhe në shkollë të mesme është të vërtit, që si cili ka të baticat e zbaticat, në kujtuat një rast, e këna posë profesor ka qenë Rabit Konjufca, ta shë është këshiltori ministrit mbrojtës. Mu më ka në e këna kry shkollën të ertes, në kodër trima, vlanjerësit. Edhe a e erdhe me në adhon i bike një bure madhe, edhe për të ta plëm, këmë qenë maj përdhejlur i në klasë një qyshë, se problem, pak edhe i gjollë, po ju problem në dëmë tyve, po i gjollë, Superman ke shpuza, shëtë, po e disha që shpuza, shkaj shame, shpuza, në shkutesa, a di shukun tash me morë shpuzën të njerë, së me morë vizën që tash në ambasovë, se rezisht, për me shë shpuzën shpeti, e ke morë shpuzën kujtëstore i klasës, si me morë vizën në ambasovë, se këtë njerë kërë kanë morë vizën, jënë mërzit e mërë filoni vizën, tash po këzëhen. Po dhejmë përbohet Kosovë mirë, përbohet mirë. A më në kam jetë mësu Gjermanishtën. A po? A po, jo, në kam jetë mësu Gjermanishtën. E ta në qabu shkollë të mesme? E dhe shkollë të mesme, bikë një bërë e mërë. Këja, e përdo nuk fitë shkollë të mesme. E ka posë profesori e rabit, e ka posë një qine njështë bardhë. Edhe bikë e bërë e mërë, dhe tha, ti, apo del me ma fshi bërë. Tha është për profesor? Po të kjeri unë blumë borë. Po, e bura ka fa. A po delë ma fshi kjerën ta pak pokri ura, edhe 5 minuta dhe është për, dhe është ata marë bicin me veti, një shakën klasë të ani. Hajde beca tina, dhe të shekën akon, trina, birë, hajde me mu. A vëtë, shku, po është, o, veç e këmë dhejës një qinë e njëshin, dy herja këmë bëma ta, edhe më je këmë ci, pithon bici të shimë, në më shili dyrt, pja shkelë. Pia, ty t'ja këmë shkelë, në dragë, e dante i gjyshja. Nisë në zëtë, nisë në senjë. Ja, dëshë në senjë ozë, të këflasë. U të që atësha për pia, thaj kjerën profesorit, më athirë prindin. A të profesorit më athirë prindin, më ka dole. Shkova të gjyshja. Ta shë gjyshës, në i thëshëm nejnë, oj nejnë. Ta nejnë, a qa ke orë, jo lem këtë burë, ta shë nejnë ju morë në hongër të bëk. Me qa jo me kerë. Kjerë i prufës dhez, jashtrike dhez mëndzeke, unë e të nejnë e mura të bëk, hongra bëk, hypan kerë prufës po këthejnë atash. O, ku më këthi? Kretë, zonë sa të shkollës, nuk e kishë shumë e shku shpe. Po, tha ditë që nuk e ka që një që në nishin. Kuro orë, u parkuva, ka dole, me mbërtila, me thonë, dili ashtë, sumëjke.
Po më thotë, shtarin si haresh. Gjoni mirë, ti shumë prëve, ku më dzejnë mirë. Edhe ka dole, ta shka shoferja, ku më shela, një që një që ka pas një varkun, gjithë qështë. Sa ka më s'klak, të shka po më grej për veshë, ka dole këne e më dole. Këne e më dole për aki, edhe ja ku më shkel. Amo, më ka dosht. A ke pa të orë tani, më vazhdim si morë me ta? Jo tani, kur i morë, tash i bike të ejtë një, ose e moj me në ejtë. Do të në borën a heke, a u shkri? U shkri, e kumë për të në kërën. U shkri, e kumë për të në kërën. Edhe, do më thonë, e kumë këthy kërën, po profesori më ka thonë, ta japë duërën për godzimin që ke posë, falem diri si më ke thy kërën. Amo, ka qenë, valdo profesori mi më ka dosht se edhe një apë ataj nërtish, atë ketë losës, apë po thënë, jenë histori të loshëm. Lona ke pas t'i kësi diçka në kopë mesme? Jo, a? Zdi e kam përshtypje që ke qenë shumë e urë. Jo, nuk është probleme që unë kone urë, po s'kun voqë shtot gjana nësi këtë për ndrysh. Po jo, që si ke po shkuza me vetës, është muza prezim që qështë. Kushtë në emision nëse është mëramje, ju thamë mirë mëngjes. Si t'hi, zhurën ma dhe me, mirë mëngjese, nëse është dit halo, e thamë mirë mërama. Ndodhë që shpesh i habiteve, ata ma këthejnë mirë mërama, kur nalë, në më kërë, na, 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 dite. Kështë që dhoni, jam këtë janë i farë, asë e ta... E me marë shpuzën e pana i simpatia, e ke mana i harë? Valla, jo, ne, une s'ku marë shpuzën asë një harë, zgjush ma për lytë e qonë. Shku, si këna vrejt simpatia, se u desh keme lytë janë një koridor. Kësh me lytë koridor, si këna vrejt simpatia. Jo, bre, se na fanat me mame vezvese, ma lakshin qonëtën, fletoren, ajo shpuza ma bëj ke krejt bardhe dhe nuk e marë shak. Ke qenë pedante, që ditë të parë. Ja, ma, taj, pak të bre shpenë. E, se më bëj qenë. Okej, tash verës, qka keni bëj, qka të plani keni në bazë verës? Në shtatore, tu tje. Ladies first. Prej shtatore, tja njës. Tash prej shtatore të fillon, a veç me startu me emisionet e Riato Donet. Jena në përgaditjet një kange, një duetit, po të shonë një ripurponime. Fën? Po, me motrën. Po, okej. Kështoj që me mirin, do me thonë. Është kanga, ja është egzistu se po të duina me hi në ripurponim, po të shumë, se që ta këmë patë me bu në janar, edhe e këmë shty se nuk ishte koha, tani fejesa, tani sezona, tani... Mirë na sezonën e fillon, perfekt, ma mirë mos patë ku shkanë, edhe ta është të shumë në vazhdim, andë i vinë shumë shpejt programet e vitit ri, gjanat përgatitjet e qëto, kështu që... I cilja këngësht? Cilja këngësht? Ti bre djallë. Tibre djallë. Tibre djallë. Okej, për e presim. Plane, plume? Unë tash urtej për Gjermani. Për ndryshë kom të gjurë që frikohë shumë pjarë o planit. Sa është e vërtet? Po, jo, e ku post, e ku përjetu një rast, do më thonë, ku mërtu ma herët marë o plan shumë. Për e ku post një rast para 2 vjetë, ke Ramazana. Për e dhe thasht, nësë ti të regoj të shpia heq, thasht këjtë niftora. Për e dhe t'ja vojnë në surpriz djallë e astretit. Për e dhe A me ta tregu kënë gjallin, a? Pika shkurta, shumë shkurta. Pika shkurta, oke. A Arplion e ka dhejës pilotit, dijet kuptuar. Na e na jubë në të autobuzin për lidhe. A din që është që bënë tssssss me na qutë Arplionit. Edhe ku i na shku, është një farndinje, e kom një shok të ke, kur që u në peshe e vrejnë. Edhe është një farndinje, janë isha erën që matë Arplion nuk përrinë Kosovë. E ndje isha që qaj nuk përrinë Kosovë. Se ashtu? Edhe i kënë deqonit. Tha është djemë që kjo aeroplan nuk në qënë kësu. A i burë, thë t'isë pas kjo për në aeroplan. O djemë, anë e përta se që do dy ofë, thashë në djemë aeroplan, për nuk në qënë që kjo kësu. Se është një ndjenje ftëft, shumë ftëft. Hypëm to, unë jesëm të shku, të bom, edhe 20 minuta këshu me mërinë kësu. Janë i si kjo unë adjatë me qitëm, qitëm, qetke, një unë i thashë shëfëshollë një ka krisë, që a i djoli deqonit, thë, struja po tutësh! Tha dhe është budhe, Allah stu të dhe të një të nërëcimi. Dhe të një të nërëcimi. E tha, ajo stewardesa për të të ladies and gentlemen, bënë një goti, mësë bënë një kuqë panikë, se nëse në duhet, edhe në ujë kena me zbritë. Këto dytën e ka thonë Shqipa, po veç ladies and gentlemen. Jo, që më në shtë ka thonë të shka. Që më në shtë ka thonë të shka. Edhe, atë e rumë dhe me thonë, në Zagreb, unë alim që aty tash propaganda e modhe. Shqiptartë. Njone, Kishore tha, shoferi tha, shofeshojmë një ka krisë. Njoni tha, e ndru shofeshojmë në kanë qitë silikoni një në tëpri, dy orë muterë, edhe munisë për Kosovë. Njoni tha, fulla me pronorin e aeroplanit. Tha, pronorit tha, këta shpuvimi i morë me në aeroplan matë madhë. Dhe më teorit nga më të ndryshme. Dhe më thonë, teori konspiracioni ledhe të ndryshme. Edhe tash, në alë që e me nëjsha, a i ke një profesor Sadri Bektoshi, tha, unë jam tha, O, gjatha i alë ma Bektoshit, të shumë një që për do me të bu, tha mund me mati vjollin me tregu, tha që kumë që jam ishtë në shëratu, dhe thash mere telefonin të rëmeni e, mësu po marak, të ishtë tregoj.
Po tash u rrëf muhabeti, jo ka marrë pronari me namor. O, no, tash kjo shëshi aksionore. Ata dilerat e biletave kanë shilë biletat. Apo kupton? Kush diku që ka shilë, ti 10, 10, nese keni 10. Ti 10, edhe kanë shilë biletat e aeroplanit. Po për neve është e vërtet që ka orë një aeroplan, kanë 2 notë, s'ka orë në kamorë. Edhe kur nes, unë nisë për një aeroplan i madhë. A i dhe kena i njërë atër? Jo, jo, e shumë ka matë. Okej. I madhë, si aeroplan? Kur ka shku nalë. Të përrep. Si nga ka prunë Kosovë, ku më tonë kur njëtë më nuk hypi. Edhe kur s'ku më hypi më për atjerit. Që 2 vjetë e gjysë, 3 nuk hypi në aeroplan. Ajo. Edhe ju më lu, qatë di që t'hypi, në drëzuhet. Do më tonë kur nuk hypi më. Ma mi me kjerë me katër rota, raf shka dhe katër. Tu vi. Se funi ma qika navigacion, këti sa edhe, na e qika navi që është. Ja prejke, për shambull, Gjenirë më naqu, a e më kalëzën, funi me to, ku më një kaj vetë. A qikë është ta? Po qikë është se atë moshkullin se këmë lonë. Se mëre, shpandën e kam fobi ujen. Unë edhe, oqoane nëse e shanë në televizion, fillojnë më gjërësit e ndurte dhe e kam fobi. Do me thonë, hipotalamuse nuk donë... A ke ndoj eksperiencë më ujen, apo... Jo, veç vetë kam ata. Okay. Po, edhe pak në alësi, në qëse hypin i pëmë, nuk e kam problem, ose diku një objekt në alë. Problemin e kam të zbritja. Dhe me to momentin që e shapo, kurse në aeroplan jo, onë e ndje i knasi. Okay. Edhe i shumë të shku një arë në një... Se ka patimin kjo plëm. I shumë të shku një arë një pri emisioneve, nuk e di, kemi qenë disa vetë, ka qenë licitima, që të kanë qenë aze, edhe kjo e qona, është të shumë relax, po fluturan aeroplan edhe shumë e dukur ndohet për toke, se dyqysh të pështet, bre dyqysh e shi, onë e shi jaj, kur ma kam bo, po t'ja di me fluturu, që s'po tutër se prej ujit, të qysh nuk njëri në tanë, në atë di, po, në e kam vetë fobi. Po, me fluturu nuk di, po, nuk të na, dy qysh shumë e shejaj, nuk e di. Om ka ndodh me pa turbulence e kështët, po jo mu frigu jo. Ka ndodh ju met në aeroplan me ka 3 orë, 4, na ka ndodh një rast në aeroport të Shkupit, ka qenë, kemi pat me këndu për vitri, natën e vititri, s'kena mujt me mëri heq, ka pat shumë bo, edhe një aeroplan si lodër dilshin e testojshin në pist, apo shpet. Na i rishin gjomat jash, na tujen mos mu ngri, na rishin më rana e shos, pa pikë probleme. Në menë, në dorë dhe kishke nuk o. Nuk o. Kështë që jo, onë nuk prigona. Oke, kështë nuk e dija këri pa emisionë mërën të fund të emisionit të kemi svidën me telefonata. Po. Doat me telefonu dikon live sa imi në studio. Që më bëjt për telefonën? Keni një ndjenjë. Ki i pulca, unë s'kam i pulca. Që shbeski në Gjermani, je kontasht? Te bijat. Te bijat. Te bijat, edhe që rëtë për tash tërtis, unë e s'kam. Hajde, deri sa të mendon Plumi, Lorë për ty një kemi një idea, po të ndimur pak. Hajde. Të tiri motrë. Mirjana? Mirja është në pushim Vlorë. Po thërë në imi se të e brotë në telefon Mirjas. Jo nuk jam bashkë. Hajde, okej, shpesaj që në lajmërot. Në lajmërot, në regull, nuk është problem, po. Hajde. Hajde. Alo. Alo, Mike? Orna, zëmër. Lora, më telefon, që po bën? Qësh po kalone? Mirë, vala, që. Mirë, falim dere. Te, që ka bëne, hejtë, thira pak me një farë pune. Hajde. On e di që je lartë, bre, po, je shatu me nuk qësh me abo një farë. Se di, bre, për kongën që kena patë folë, qësh me abo, tek me abo? Qësh me abo? Po bre, diqka nuk i di në studio, tash po të presin a me të krejtë të ti, kur vjen ti për me ardhe dhe mos më vënu me hi në inqizem? Po do me ardhë nesër, se dhe kështë do me rosh i këtë ku jam. Për me a, ju ka prishkoha? Jam në urdhnat e tua, po. A, po? Jam në urdhnat e tua. A, okej, më trushe, falimin dere shumë. Okej, zavër, jemi në mision drejt për drejt? Me shpendin, me plumbin, me... Jo, vala, jo, ajgore, se... Vala, ajgore. Ja. Përshëndetje. Hello. Si jeni përshëndetje, shpend, që shika? Mirë, me ty e këna njësë emisioni me telefonat, që edhe motrës të ndi erdi momenti. Erdi rada, a? Që shjetë, rekom pak që shpo ka lënë, pas ka marë moti keqë. Po, unë jam në Vlorë dhe sot kemi qenë të nditë në plajë dhe nesër pritët me qenë moti jo i mirë në favorin tonë, kështu që nëse do të ketë shi nesër vi për Prishtinë, pra nda i thash edhe Lorës jam në urnat e tua dhe në gjithë me ardhe, unë edhe pëse se dita i që jeni
lidhe dhe ma keni bu kështu surprizë. Nuk e ditëm ke propozimi i shpandit, kështu po, që edhe nabë që aprovu. Bukur, ani, ani. U vë zamër, ha, dhe ka okay. Një bukur. Kemi një pytje u një email da, për Mirin. Hadë. A tu ka idhënu Remzia jo? Pik bre, ju ka bo... O, me, a tu ka idhënu Remzia jo? Kalzë ju bre se hisbe asë mus mu besojnë që ka për jo të famës. E para punës, maj rëndësishmja, prej të rëndësishmës është që unë nuk ju kam idhënu Remzijës. A sa i përket të pjesës tjetër, është mirë jo shpend me zbërti këtë problem. Edhe mu bindë thu jo. Po dhe me thirë Remzijën edhe me pytë ata, a është i vërë. Vala i ki përgjigjët, bre. Unë e kom thonë gjithmonë, nuk flasë në amën të kërkojna, bile, nuk flasë asë në amën të naimit, asë në amën të platorit. Shtë që... Vis në amër të. Unë ju siguroj që unë nuk jam idhnu edhe jam shumë okej. Okej. Plumb, a kemi ndonjë pytje? Jo, është fola. Fola ku të bëm plumbi, Mike. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ti, bën shumë fola. Okej, zamër, mirë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Hajde, gjithë mirat ju uroj, gjithë mirat kaloni sa më bukur, edhe klip dhe shikuesve sezon edhe shtator të mbarë, se na po themi gjithmonë po shkoj sezona, po e mbarojmë një sezon, për futemi në sezonën tjetër, kështu që edhe mësim dhënësve dhe nxënësave, një vit shkollor të mbarë, kështu të gjithë të mirë, kështu që shqiptarëve. Shumë faleminderit. Ishte telefonat e kënd shmelora, faleminderit zamër. Okej, faleminderit zamër edhe në ty shumë. Qa, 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 qa. Unë i du të tretë, edhe Naimin e Mirin e Lorin i respektoj, se Naimin gjithmon njerës dhe paramendojnë, apëtin, shikus të ndëruar, për ju, për ne, për të gjithë, vjen. A mu është tjetër tip? Ti për areshëm, të shumë shëshnesht. Gotë si kështë që a jote, ti për legjë. E, vërtetë. Po thuaj se. Po që gjysurin të qytë, që është për mund një mund të kumë që është. A për që gjysurin të gjallas. Analizoj isha që gjysurin. Po të duhet me analizuasht kjo, edhe kjo është një qështje shumë e rëndësi. Faleminderit që realizove ja, sfidën. Artistike. Faleminderit juve. Është për televizionin edhe është artistike. Plum me gjetëm? Kam po e telefonojmë? Po, po. Të thiri qikën me thirë. Qikën? Qikën. Me thirë, no, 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 ka qef me full me ty. Boba s'ka që alipi shpe. Ta që shpe bire kështi no, no, me full në televizion. Ajde, për telefonojmë në në ratel, nësi pas ka dërshirë. No? E në një. Hajde, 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 no, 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 Hajde. Alo. O djole. Ma qitë. Alo. O zemër. Oj, non në emision djoli jetë, oj, non. I përshëndes. Oj, non i kumë thonë këti djoli që e dëmshëm. Ha? E dua është prendit. E dëmë. Do më dhëmë për të një për cilë regullet. Është prezentus i mirë. Veshët me stilë. Po e vërë. E kjo kolegja pranë ti, non? Të thonë jo. E kjo kolegja pranë ti? Shpend, edhe ish kolegën tonë dhe që ke pas Adeline në përshëndet. Okej. Po përcjallë se shumë mati. Shumë, domanë, qysh nga kohët e lashta. Faleminderit shumë, a është në atësi gjithmonë, kur pavarësisht gjeneratave të shojnë dhe të respektojnë. Përcjallë. Do shta me thirë qika non, po ajta thire non, në tash zdi qa bëjnë shpi kërte një boba që të këmë qitë televizor. Ka dhe në shpi në djepës non. Ani, thot bjesht e ti, boba vesh dyja njetë më ka thonë s'ku nga bu. Seriozisht. Ani non, puq, puq këlemente, raj zemën, puq. Shumë, shumë emisioni mirë. Falinderit shumë. E mësë më ta pas tirë djonin, mësë tash s'ku në emisioni mirë. Hajde, përshëndet. Hajde, përshëndet. Boba, imaginaj, dhe më në një fjallë që më ka thonë, tha birë vesh dhe njetë se ku pyjtë kërkën, ta s'ku m'gabu. Tha shkur, tha kur im qu pikatunit këtë në erë më orë në Prishtinë, a përdi që kanë thonë, po shkën me hupaj. Tha t'ku pru për me linë te. Tha dhe ku ta ku më zgjedhë nonën, tha nuk ta ku më zgjedhë budalicë. Tha shpse, po ta shta ku ishe rita të kështë Do me thonë, shumë me sa është kjartë e ka thonë. Do me dy herë se këm pyjtë kërkanë, dhe dy herë se këm gabu. E do me thonë, po dëmë, po dëmë, po shpendu shumë. Faleminderit shumë, rajnë është të knaqa shumë. Po e përfrundojmë emisionin bashkë me juve, faleminderit shumë që ishit në studio. Me dhe shumë, vjen mirë që... U takum këto, falë mua abët, shkom vëren. Faleminderit edhe juve për ftesën, përshëndetje për të gjithë, shëndet juve.
I përshëndesim me këta kamera mama se pak ta skocion. Ta e në gjithë që pati ova në fullë mua pala. I që shpando në të rajem, të mënu me thonë shpandin të e falenderu, dy që shme dorë bona dhe ka të tjerë. Ka të tjerë, ka të shia, ka të ramane. Të mënu po. Që i kemi shumë për qëmë. Falenderit shumë. Shumë falenderit. E me këtë bisedu dhe i melda për jëthemi natë e mirë, bashkë dhe takomi në sëmbërëm apë i orës 25 minutë. Tum, tum. Tum, tum.